ato mjek që kemi potenciale, që marrim edhe rastin e fonit të priftit, nuk është dënënsuken nga pacientat. Kjo është dënënsuken nga drejtori që SUT-s. Jo, jo, absolutisht, do të kemi qartë, nuk dal nga tion, absolutisht, por një gjë është e vërtet. Ky personazh kishte një lloj guximit, një lloj karakteri që i ka kundërshtu politikat e drejtorit të SUT-s. Drejtori i SUT-s ka bërë spionin dhe e ka dënënsuar policia. Nuk ja, nuk është dënënsim nga, jo, jo, se ka dalë nga përgjimet e gjyqtarës. Absolutisht. Ka dënonsu, jo, s'është so e vërtetë. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Gjithë tjetra është kamuflim. Kjo është e vërteta. Po politizoni edhe. Kjo është e vërteta, nuk është politizim, por kjo është e vërteta. Nuk më ndërreshën kjo. Po fusi strehën tuaj, shumë po bënin. Fare, fare, nuk e them. Nuk e thash politike. Nuk e thash politike fare, se s'ka lidhje me politikën. Unë nuk e njoh fare. Po ti ishe një vetëm se emër. Ja kishin kontrollu banesën me kohë. Një vetëm se emër. Do të kemi çfarë. Ai doli nga një përgjim rastësor. Po, dakord, më dakord. Dhe nga kjo filloi historia. Nuk ishte përgjimi, po ishte dënonsimi se i bëri, pastaj u fut në skema. Nuk ka rëndësi se do të zgjidhni përgjigje. Policia vuri në përgjim, vurin përgjim sekretarin gjykatës kryes, sepse dinte që do fliste këtu me. Po flasim, një sekond. Po flasim për mjekun, më të mirë zemrës në Ballkan, e para. Si është shumë e rëndësishme ky fakt. Pra, ky sistemi jon, aty mjekut për çdo operacion që bën, për çdo operacion që bën publik. Ky mjeku ka dy element. Ky mjeku elementin e parë ka që shteti i tij që shërben pacientëve që shërben do ta paguajë nëpërmjet skemës së sigurimit shëndetësor ku ne bëhet tona të dy. Edhe profesionalizmi dhe humanizmi. As me njëmi pensionerë që e basha, ai do të pagohet me 30.000, 40.000 euro në muaj. Sa specialisti më mirë, në përmjet 1.000 euro në një mahë në Itali. Jo, jo, ke gabim, ai merr gabim ti. Ai 100.000 euro merr për një operacion zemrës. Ka jetën në dorë, nëse e ka jetën në dorë, e ka për shkak të sistemit, për shkak se ka bërë një betim. Jo, jo, nuk flis më shumë. Po zëma të hedhësh fjalën në fytyrë të poshtëve në shtatë. Nuk ka lufte. Betimi i privatit është kur është lufte gjeni lufte. Po privati bie dot në tomë. Se ke spitali private sot, që në moment e pandemie të marrin 4 milion lekë natë, si është kjo punë? Sigurimi shëndetësor që ne e paguajmë nëpërmjet taksave tona, i bën diferencimin. Jo, me logikën tënde i bie që sigurimi shëndetësor të thotë ai 30.000 euro, s'ka sigurim shëndetësor që e paguajmë. Or, ne thojmë për operacionin specifik, më thonë rrogën mujorën që ose nuk bën asnjë lloj operacionit. Nuk mund marrin ai që bën 8 operacione në ditë me një mjek që s'bën asnjë lloj operacionit, apo me një mjek e familjes që viziton 30 vetë në ditë. Pra, diferencimi në bazë të punës, në bazë të ngarkesë, në bazë të titujve që ka, në bazë të aftësive të tjera është e domosdoshme. Kjo nuk është realizuar dhe kjo do të realizohet. Pra, nëse ne do ta kemi kjo sistem të tillë që ne i paguajmë mjekët në bazë të aftësive, do të ishte një skem që e minimizonte.